panik në ajër avioni me fluturim nga Londra goditet nga turbulencat, një vdekur dhe dhjetra të plagosur. Një pasager është vrarë dhe më shumë se 30 të tjerë janë plagosur në një fluturim të Singapore Airlines nga Londra në Singapore pasi u goditën nga turbulencat forta. Boeing 777 Viz 300R me destinacion Singaporin u ul në orën 15:45 me orën lokale në Bangkok. Avioni mbante gjithsej 211 pasagjerë dhe 18 antarë të stafit, ka thënë linja ajrore në një deklaratë. Singapore Airlines i ofron ngushëllimet më të thella familjes së të ndjerit, thuhet në njoftim.